mbrëma. Sot do flas për një vend ku natyra e vërtet njerëzore shfaqet në të gjithë dimensionet e saj. Ai është vendi ku dhe mbreti i shkon në këmbë. Do flas për banjot e familjeve tona para viteve 90. Univers totalisht absurd, sepse aty gatuaj lënda e parë ushqimore dhe po aty shkarkoheshin mbeturinat e saj. Banjet kanë qenë fantastike në atë kohë. Shpeshherë ky absurditet shoqëroi me ngjarje të tipit të ti ishe duke shkarkuar mbeturinat ushqimore trupore, të binte dera e banjës dang dang dang, nuk përgjigjeshe sepse ishe në kulmin e imagjinatës tënde relaksuese. Por trokitja bëi akoma më insistuese, dang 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 dang. Genti, ti je aty? Ça po bën? Po mësoj, ço. Banjot dukeshin më të vogla sepse aty futeshin të gjitha rraqet. Nga bidoni i vajgurit, fuqia me ujë, govatat, legenet kulaheshin edhe vetë, kazanët e rrobave, koshi i plerave, fërnella e vajgurit me fitila që kur fikej qelbte gjithë lagjen, po që duhet kthehet në objekt kulti sepse është gatuar ushqimi i një populli të tërë. Zorra e ujit që ka edukuar shumë e shumë breza. Dhe për vitrit mos mjaftonin gjitha këto, shtoi dhe gjeli i detit, që bëjt dëshmitari gjërave që ti bëje në banjo, që të mos fliste i rrasje shuka buke gjelit, po me që shikonte dhe dëgjonte shumë bas një jave, jak puse kokën. Fap, dera e banjës ka pas dy grepa, një nga brënda banjës, po themi, dhe një nga jashtë banjës, sepse doreza nuk rinte asnjëherë horizontal, po vare gjithmonë, dhe gjuza nuk funksiononte. Ti detyroheshe nga që dera bymej nga lagështira, derën e banjos, i vëje shpatullën, supin, dhe e mbyllë fëp, me grep. Ose nga jashtë e të rriqe, fëp. Po të rrijen qik më shumë se të zhduaj në banjo, do njëri nga pjesarët e familjes, nga inatit mbyllë të brënda në banjo. Qezma ka pas rubinet verdh ose gri, dhe asë njerë nuk elqon të ujnë drejt, po si ti tekej, në njerë në formë konike, Ndo njerë duke si ku shfrynë të hundët, ose nga krau tjetër, dhe ndo njerë altenon të psh, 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 kur mbushe gotë në ujtë, rije, dhe të rojë që ta fuse dhejke rubineti lartë që ta mbushe. Vëtësëja, alla turke, ishte gjithmonë në fund të banjës. Kishte dy vëndet të ngritura, me dhëmbë, ku vendoseshin këmbët, po që i përdori edhe për t'i larë këmbët në darke, shputat, kurse laçi që konturonte vëcën me plakat e përdornin femrat për të kruajtur themrat, nuk kishin me çat krueshin. Kanë qenë vërtet sikletshme këto lloj vëcësh sepse të detyronin të rrihej për një kohë të gjatë dhe të ndalonte qarkullimi i gjakut nga gjunjët e poshtë. Mund të qëllonte të kishe lavamanin përballë, mbështesje dorën dhe kokën, meditoje. Dhe dorën tjetër e mbaje mbrapa tek pllakat për të mbajtur ekuilibrin. Ose mund ta kishe lavamanin anash, gjithmonë mbështesje kokën, dhe dora tjetër mbante ekuilibrin këtu te muri. Nuk mund të çoheshe asnjëherë vrikthi për një herë, se të merreshin mend dhe duke sikur të kishe gjyta njëri mbrapa kokës. Po çoheshe gjithmonë avash, i fusi një frymarrje thellë që çoje oksigjenin në tru. Kur laheshim me saplake, problemi ishte se në një dorë mbaje sapunin, në tjetrin saplaken. Nuk mund të alqoje sapunin, tokë se tikte. Dhe të vinte vetë vetiu kënga hit e diktaturës në njërën dorë kazmën dhe në tjetrën pushkën. Dhe gjithmonë ishte problemi sepse këta drejsh sapunësh të rogozhinës, holoheshin në mes dhe po ta shtrëngoje fort, të iknin dy copat dhe nuk e kapje dot. Dhe po të të binte në vrim të hales, ajde të gjeje vrim ku të futeshe, se s'kishte as pushkë që të të mbronte. Problemi ishte edhe me dushet, sepse duhet prisi që të mbaronin komshit poshtë njerë, që të rritë presioni ujit, të shtunën të gjitha dushet bubulinin, shqiptarët laheshin. Të detyronte gjithmonë vëcëja të mbaje këmbët hapur, në dushë,
Po problemi ishte se mund të dilte zorra ujit nga presioni dhe ishte duke si gjarë për mezile dhe ti rruheshe ujit nxehtë sepse mund të të kapte. Nuria, një komshia ime që kishte shtëpi përdhese dhe kishte banjo në obor, del nga banja duke ulëritur se ishte djegur. Sot e kësaj dite ka ngel akoma beqare sepse thanë që është e çmendme. Dhe ishte vërtet siklet po të rrie me këmbët hapse të detyronte. Dhe duke vete nga njerë si kolosi Rodit, kur binte shi, po fantazin të ndërpret dhe gjithmon një qok, dëng, të koka, ishte koka e dushit që binte gjithmon nga presioni ujit, ti mund të këndoje në dush dhe ti fantazoje të gjitha fjalet e këngës dhe melodin të bëje vetë. One, two, three, three, Hotel California, watch it, gee, da, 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 da. Kur dilje nga dushi, dhe ishe flakarimi kuq nga ujë nxehtë, të gjithë të prisnin në guzhinë buzagaz dhe thonin, hajt me shnet, me shnet. Sikur qa kishe bo, sikur qa kishe bo, thjesht ishe lamur, vla. Falindejt, natë e mirë.